Artjan Muka do të garoj si kandidati i koalicionit Shtëpia e Lirisë në Durrës në zgjedhjet e parekohshme të pjeshme që do të zhvillohen në 6 mars në 6 bashki të vendit. Në një intervistë të zgjeruar për Adrianet, opozitari dursak shpalos vizionin e tij për Durrësin, duke i dhënë përgjigje pikpyetjeve të ngritura mbi çfarë do të ndodhë nëse do të jetë ai drejtuesi i ri i bashkisë së dytë për garancia në vend. Ndërsa Këshillin Bashkiak një polar nuk e shet si një pengesë, pasi në çdo rast zgjidhja do të ishte presioni pozitiv qytetar. Nuk e shoh si ngërç, besoj shumë në qytetarinë atyre këshilltarëve bashkiak që aktualisht janë në bashkinë e qytetit tim. Besoj në qytetarinë atyre, besoj në ndërgjegjen qytetare që në atë çfarë ne do paraqesim, ato do të bëhen pjesë e projektit tonë, sepse projekti jonë është për qytetarët. Projekti jonë nuk ka ndërmend vjedhje, projekti jonë nuk ka ndërmend të bëj korrupsion. Projekti jonë ka një vizion ku qyteti bëhet më i mirë. Natyrisht aty ku nuk do dëgjojnë, aty ku do i bindem në mënyrë të verbër urdhrave partiak, unë uroj që mos ndodhi, atëherë do jetë presioni pozitiv qytetar që do t'i detyroj që projektin ton, kauzat qytetare, në mbrojtje të tyre, në shërbim të tyre, të bëjt mundur që edhe Këshilli Bashkiak të bëhet pjesë e këtij projekti.